Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Rëndësia e zbatimit të korridorit të 8 si një urlise mes lindjes dhe perëndimit duke filluar nga portet e Italisë drejt Bullgarisë, mblodhi në brindazi ministrat e jashtëm të Italisë, Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, shefat e diplomacive, vlerësuan rëndësinë që ka ky projekt për investime të reja dhe stabilitet ekonomik. Për krye diplomatin e Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, ky moment është një mundësi e mirë për bashkëpunim mes dy shteteve anëtare të Unionit, si Italia dhe Bullgaria, dhe dy kandidatëve, si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. All four NATO members which connect Adriatic and Ionian and Black Sea will provide a bridge to geographical, historical and political barriers that have made East-West connectivity difficult and deeper cooperation harder, even comparing to the more developed North-South axis in the southeast of Europe. Të gjithë anëtarët e NATO-s, të cilët lidhen Adriatikun, detin Jon me detin e Zi, do të sigurojmë një urë për tej kalimin e barierave gjeografike, historike dhe politike dhe që e vështirësojnë lidhje midis lindjes dhe perëndimit dhe të ndërtojmë një bashkëpunim më të thellë midis lindjes dhe perëndimit krahasuar me aksin më të zhvilluar Veriu, deklaroi ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani. Ndërsa ministria e punëve të jashtme e Shqipërisë Olta Gjaçka angazhohet për më shumë fonde nga Bashkimi Evropian në kuadër të procesit Berlinit. Albania is chairing this year the Berlin process. And we intend to make the strengthening of EU financial assistance for the Western Balkans and for this main topic that we are discussing today, one of the main area or one of the main topics of the summit in October. Shqipëria kryeson procesin e Berlinit këtë vit, planifikojnë forcimin e financave europiane për mbështetjen e Ballkanit Perëndimor dhe kjo çështje të jetë temë kryesore në samitin e tetorit. Për krye diplomatën bullgare Maria Gabriel, korridori 8 do të thotë më shumë stabilitet ekonomik dhe zhvillim. Corridor 8 means new and faster connection and communication between the Black Sea and the Adriatic, providing opportunities for moving goods, people and services between the countries laying on its route. It means more investments, economic stability and growth. Korridori 8 do të thotë komunikim i ri dhe më i shpejtë mes Adriatikut dhe detit të Zi. Ofron mundësi të reja për transport, për shërbime të mirë të njerëzve, do thotë më shumë investime, stabilitet ekonomik, zhvillim dhe përparim. Ndërsa ministri i punëve të jashtme i Italisë e vuri theksin tek ruajtja e fokusit tek procesi i Berlinit dhe antarësimi në Union. L'Italia è favorevole ad accelerare i tempi per l'ingresso dei paesi candidati a far parte della Unione Europea, che riteniamo che questi paesi siano Europa, che i Balcani occidentali siano Europa e quindi se vogliamo garantire pace, stabilità, progresso, crescita, dobbiamo fare in modo che questi paesi siano ovviamente rispettando la qui communautaire, ma siano quanto prima parte dell'Unione Europea. Italia është pozitive për të përshpejtuar hapat për integrimin evropian të vendeve kandidate. Mendojmë se këto vende janë Europa, që vendet e Ballkanit Perëndimor janë Europa, kështu që nëse duhet të garantojnë paqe, stabilitet, progres dhe rritje, duhet të bëjmë që këto vende, duke respektuar aki komunitar, të jenë sa më shpejt pjesë e Bashkimit Evropian. Korridori Pan-Europian 8 është një aks komunikacioni nga Shqipëria përmes Maqedonisë së Veriut për në Bullgari. Zbulimi i trafikut të narkotikëve dhe i veprave të tjera të palishme përmes portit të Durrësit pa cënuar cilësinë e shërbimit ndaj vizitorëve është thirrja e ministrit të punëve të brendshme të Shqipërisë, Tauland Balla. Ai kujtoi se është e rëndësishme ta ruajmë pikën tonë të kalimit kufitar si një pikë të rëndësishme dhe të besueshme për vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm për fqinjin tonë Italinë. Duhet që të rrisim fuqinë tonë kontrolluese, por kjo nuk duhet prekë as pak cilësinë e shërbimit ndaj të gjithë udhëtarëve që kalojnë përmes portit të Durrësit. Duhet që t'i presim me respekt të gjithë ata që do të kalojnë këtu gjatë gjithë kësaj vere dhe t'i përcillim po me respekt gjithë ata që do të rikthehen. Nuk munguan dhe premtimet për kushte më të mira të trajtimit financiar dhe strehimit të punonjësve të policisë. Shumë shpejt do fillojmë të aplikojmë për gjitha familjet e reja, për çdo punonjës policie nën 40 vjet, që është një familje e re dhe që ka nevojë për të trajtuar me një banesë, ne do ta fillojmë brenda këtij viti me 100 banesat e para. Pastaj besoj që gjatë vitit 2024 do të kemi edhe 300 banesa të tjera. Ishte Tauland Balla, ministri i punëve të brendshme të Shqipërisë.
Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryetarët e zgjedhur në veri të Kosovës deklarojnë se janë gati të japin edhe dorëqe nëse ka një marrëveshje mes qeverisë dhe krerëve të partive politike. Kryetari Zubin Potoko tha se duhet të ketë arsye të forta sepse duhet të largohet nga detyra. Pa dakordim me Memeli Krasniqin, me partinë, me qeverinë dhe me ndërkombëtarët, unë nuk jap dorëqe, vetëm se më teket mua, deklaroi Izmir Zeqiri. Ndërsa kryetari i Veçanit thosë nuk e shikon si opsion dorëqe nga kjo komunë. Sipas Ilir Pecit, të gjitha drejtoritë kanë filluar punën dhe po u shërbejnë qytetarëve pa dallim etnie. Kemi 11 drejtori, secila ka filluar punën e vet. Kemi shumë punë për të bërë, kështu që dorëqen nuk e shohim si opsion, deklaroi Peci për mediat televizive. Administrata Tatimore e Kosovës kërkon identifikimin e personave të pasur. Përmes një projekti synohet identifikimi i këtyre individëve me qëllim të trajtimit tatimor të tyre, rritjen e numrit të deklarimeve dhe pagesës së tatimit si dhe zvoglimi e ndekut tatimor si rezultat i mosdeklarimit nga personat me të ardhurat e larta. Synohet të sigurohet që personat e pasur të kontribuojnë në mënyrë të drejtë për financat e shtetit. Fushëveprimi i këtij projekti synon identifikimin e personave pasurie të cilëve arrin nga 1 në 5 milionë euro. Kategoria e dytë janë personat me pasuri nga 5 në 10 milionë euro. Kategoria 3 nga 10 në 20 milion euro dhe 4 ta personat me pasuri mbi 20 milion euro. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.